Një grua afgane ka lindur fëmijën e saj në avionin me të cilin po evakuoi nga kryeqyteti i Afganistanit. Stafi mjekësor i ushtrisë amerikane u kujdes për lindjen e fëmijës gjatë fluturimit nga Kabuli për në bazën ushtarake Ramstein në Gjermani. Komanda ajrore e Shteteve të Bashkuara të Amerikës publikoi pamjet në Twitter që tregojnë momentin kur gruaja afgane po transportohej me avion. Mjekët e ushtrisë amerikane thanë se të dy, fëmia dhe nëna, janë në gjendje të mirë shëndetësore. Gjatë udhëtimit nuk kanë munguar komplikacionet. Personeli ushtarak tha për mediat se piloti i avionit u detyrua të rrisë presionin e ajrit në borë për të stabilizuar gjendjen e nënës gjatë lindjes. Mijëra afgan qëndrojnë jashtë aeroportit të Kabulit në pritje për t'u larguar nga vendi, pas marrjes së kontrollit të vendit nga talebanët. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe aleatet e NATO-s po përpiqen të largojnë shtetasit afgan që kanë bashkëpunuar me ta gjatë 20 viteve të konfliktit në këtë vend.